Prej gati një viti në burgun 302 në kryeqytet, jetojnë dy njerëz të betuar kundër njëri tjetrit, Jau Salihi dhe Petrit Çakri. I pari, i akuzuar si pjesëmarrës në vrasjen e deputetit demokrat Azem Ajdari, tjetri, dëshmitar kundër tij në të njëjtin proces. Këto janë dritaret e dy qelive, ku dy njerëz që e kanë cilësuar njëri tjetrin si armiq, jetojnë. Brenda këtyre mureve urrëtia duket si e largët, pasi ata nuk kanë asnjë mundësi të përballen qoftë edhe në dhomën e ajrimit. Sipas punonjësve të burgut, trajtimi i dy njerëzve të fortë në fillim ka qenë i vështirë, pikërisht për shkak të marrëdhënieve në kufi të armiqësisë mes tyre. Zgjidhja vetme është aplikuar shmangja e kontakteve fizik mes tyre, është aplikuar pra një lloj grafiku që eviton një gjë të tillë. Për shembull, në dhomën e ajrimit ata nuk nxirren asnjëherë në të njëjtën kohë, dhe po kështu edhe në ambientet e tjera të përbashkëta. Kjo strategji e mirë deri tani ka shmangur problemet mes tyre, por gjithsesi, sikleti i gardianëve ka qenë gjithnjë i pranishëm.